punimet nisën vitin e kaluar, por ato nuk sosen as këtë vit. Në atë që konsiderohet si objekti ku nisi shkolla e parë Shqipe në Prishtinë, komuna bëri pastrimin dhe sigurimin e objektit, por jo edhe restaurimin e tij. Kjo me gjas mund të bëhet më 2020. Është edhe tu bo monetalisht projekti për restaurim dhe konservim. Projektin është duke punu qendra rajonale. Ndështë arritimisht vitin e arshëm të kemi edhe restaurimin e këti objekti. Kësi fati nuk pritet ta ketë së shpejti edhe një objekt tjetër i trashëgimis kulturore që gjendet në rrugën Gjemail Prishtina, një pjesë të cilit u shemb vjet. Si pas një eksperteje, kjo situatë u krijua si pasojë një qasje të gabuar të institucioneve ndaj këtyre monumenteve. Jemi dëshmitar të restaurimeve të vonume, restaurimeve të pakryme, jemi dëshmitar të monumenteve të cilat dita ditës po degradojnë si pasojë mos mirëmbajtjes edhe qasjes. Profesoresha e trashëgimisë kulturore thotë se zgjidhja më e mirë mund të jetë krijimi një planit të konservimit për zonën e vjetër të qytetit. Na nuk kemi plan të plan rregullues apo plan të konservimit për zonën historike, siç e ka Prizreni, por kjo ndodh pothuajse me të gjitha qytetet e Kosovës. Kjo është gabimi numër 1. E sa i përket konservimit në komunë, thanë se nuk ndan një nduar kryq. Me CVB-n në bazë të marrëveshjes që kemi me ta, jemi të fillu dhe me thonë edhe rreth planit të konservimit komplet pjesës vjetër qytet. Po shpresojmë që si vjetë të krym, atë fillojnë hulumtimet e para, se si vjetë nuk mundemi me kry, por të ta qesim bugjet për vitin e arshëm. Ky plan, si pas drejtoreshës për kulturë në komunë, do të mundësoj që gjatë viteve të ardhshme të restaurohen pjesa më e madhe e objekteve të trashëgimisë kulturore në krye qytet.